أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالمدرمي دل أبدرمي بلوتي تاكوين الله تمذروار أتى فالندرم دل وتم برتين ديم دل فالي كركوين لفديا دل بكيمي الله تشوفشن بتدرقوري نفوندت محمد صلى الله عليه وسلم mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë i thartë e tij. Të nderuar shikues, mirë se takohemi me emisionin e radhës nga emisionet e titulluara Fjala e Bukur. Në këtë emision, me lehen e të madhët Allah, do të ndalemi dhe do të flasim pak më gjërësisht për mishden që e përcjell fjala e bukur, mishden e madhe ose si hariqen e madh që vjen për të gjithë njerëzit që e thon këtë fjalë të bukur. Kur folëm për kuptimin e kësaj fjale madhështore, kemi potencuar se kjo fjalë ka kuptimin e saj dhe nuk është thjesht, më thon, një fjalë që e themi ne me gjuhët tona dhe pa marë parasysh qka besojmë e qka bëjmë, gjithsesi në mënyrë ashtu të çuditshme dhe në mënyrë magjike të themi, i përfitojmë të gjitha mirësitë e saj. Është e vërtetë se dhikri do njëherë dhe pa koncentrim shpërblehet tek Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, mishdeja e kësaj fjale është shumë e madhe, është xheneti Allahu subhanahu wa taala. Dhe në këtë emision do të ndalemi dhe të shohim se cila është mishdja e kësaj fjale të bukur dhe si duhet ta kuptojmë, respektivisht si e kanë sqaruar dietarët e fesë islame këtë mishdje, si duhet ta kuptojmë ne, si duhet, më thënë, ta jetojmë këtë fjalë. Pra ne, përveç asaj që duhet ta përsërisim vazhdimisht, ta përsërisim në shumë raste, ta përsërisim edhe pa shkak ndonjëherë këtë fjalë bukur, sepse fitojmë tek Allahu subhanahu wa taala. Është mënyra më e mirë me cilën ne përmendim Zotin, krijuesin tonë. Gjithashtu ta përmendim këtë fjalë në raste dhe momente të caktuara ku preferohet të thuhet këtë fjalë, ashtu siç e kemi sqaruar në emisionin e kaluar, ku e kemi përmendur 22 raste dhe momente, kohë dhe vende ku preferohet të thuhet kjo fjalë madhështore, kjo fjalë e bukur, e cila është në realitet fjala më e bukur që ekziston. Dhe ne, përveç kësaj, që duhet ta përmendim, duhet ta përsërisim këtë fjalë, duhet që edhe të jetojmë me ta, duhet të jemi të bindur në këtë fjalë. Duhet t'i plotësojmë kërkesat e kësaj fjale, sepse kjo fjalë është një dëshmi, është një deklarat, e cila duhet të shoqërohet me veprimet e caktuara, përndryshe nëse tër aktiviteti ynë mblidhet vetëm në një pretendim, duke mos i qëndruar prapa atij pretendimi, atëherë është pikpyetje e madhe se sa jemi duke përfituar nga kjo fjalë, kaq e dobishme, kaq e madhe. Në fillim do të përmendi disa prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në të cilat është theksuar mishdeja e kësaj fjale, pastaj do të ndalim se si dietarët i kanë dhënë kahje kësaj mishdeje. Sepse shumë njerëz mund të mashtrohen dhe të mendojnë se vetëm një shqiptim të thjesht, më thënë, ai
është ka arritur garancën prej Allahut të madhruar për të shpëtuar. Është e vlefshme, nëse thuhet shqiptimi me besim dhe bindje. Mirë po, kush janë ata të cilët e meritojnë këtë si hariq nga fjala më e bukur. Nëse marim dhe analizojmë hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem, që flasim për myshden që vjen nga kjo fjalë, myshden që e përfitojnë thënësit e kësaj fjale, do të shohim se ka një numër të madh haditheve. Unë e kam veçuar disa prej atyre haditheve të cilët në mënyrë të qartë tregojnë se çfarë si hariqit madh na paralajmëron, më thënë, kjo fjalë, gjithësisht çfarë si hariqit të madh marrin ata të cilët e përmendin dhe shqiptojnë këtë fjalë madhështore, fjalën më të bukur. Po e përmendim hadithin e parë, të cilin e kanë shënuar Buhariu dhe Muslimi nga Enes ibn Maliku radiallahu anhu, i cili thotë: Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke udhëtuar me kafshën e tij. Pas tij, hipur mbi kafsh, ishte edhe Muadhi radiallahu anhu, të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam respektonte shumë dhe e donte. Siç tregohet në një rast tjetër, i ka thënë: O Muadh, unë të dua ty shumë për hir të Allahut. Andaj mos le pas se cilit namaz të thuash Allahumma inni ala dhikrike wa shukrike wa husni ibadetik. O Allah, më ndihmo të të përmendi, të të falenderoj dhe mirë të të adhuroj. Më thënë, këto fjallë është sunet, është e preferuar që të thuhen pasi që japim selam për namazëve farz. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, këtij personi që e ka dashur shumë, i është drejtuar me këto fjalë, ka thënë: unë dua shumë ty. Do të thonë, kjo është një hadith tjetër. Mirpo ne tani po flasim për myshden dhe sihariqin që e marrin ata njerëz të cilët e thonë këtë fjalë. Dhe ne duhet ta dimë cila është myshdeja dhe si e kanë sqaruar dietarët, si e kanë komentuar këtë myshde kaq të madhe, më thonë, vetëm për një fjalë që e thot njeriu. A duhet kështu ta kuptojmë, apo duhet ta kuptojmë në një mënyrë dhe formë të tjetër? Pra, ashtu si që transmiton e Enesi radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke u thuar me kafshën e tij, dhe mbi të njëjtën kafshë prapa tij ishte ulur Muadhi. Dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: O Muadh, o Muadh biri Xhebelit. Ashtu është quajtur Muadhi ibn Xhebel. Thot Muadhi: Lebejk ya Rasul Allah wa sa'dek. Urdhnoi i dërguari i Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk flet asgjë. I thot: Ya Muadh ibn Jabal. O Muadhi biri Xhebelit. E thot: Lebejk ya Rasul Allah wa sa'dek. Urdhnoi i dërguari i Allahut. Pejgamberi përse nuk i thot asgjë. Edhe përsërit për të tretën herë, thot: O Muadh. Këto gjëra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i bënte qëllimisht në mënyrë që të nxis koncentrimin e bashkëbiseduesit. Thon tri herë ja përmendi emrin e thiri, që ti tregoj se tani jam përgatitur të tregoj diçka shumë të rëndësishme, të cilën ti duhet ta mbash mend dhe ta fusësh thellë në mendjen dhe zemrën tënde. Për së treti herë kur i tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam: O Muadh, ndërsa Muadhi u përgjigj: Urdhëro, o i dërguar i Allahut. Tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam: Ma min abdin, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar. Kjo është fjala që në vete mban një myshde të madhe për të gjithë muslimanët. Është një fjalë që sjell një lajm shumë të gëzueshëm. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: Nuk bën vakia. Nuk ndodh që dikush të dëshmoj të thot fjalën la ilaha illallah. S'ka zot të denjë për të adhuruar përpos Allahut. Dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, me sinqeritet nga thellësia e zemrës së tij, Allahu subhanahu wa taala e të mos ja ndaloj Allahu subhanahu wa taala ti zjarmin e xhenimit. Nuk bën vaki dikush ta thot nga thellësia e zemrës së tij la ilaha illallah wa Muhammadun rasulullah
Nuk ndodh që dikush ta thot këtë fjalë, thot pejgamberi, e Allahut mos ia ndaloj atij përgjithmonë xhehenemin. Zjarmin. Muadhi radiallahu anhu u mrekullu, dhe me thonë, nga këto fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe i tha, o i dërguari Allahut, atëherë të shkoj dhe t'i lajmëroj njerëzit dhe të marë, më thonë, t'ju japë si hariq këtë fjalë që ti sa po e the. T'ju tregoj njerëzve. Kush thot, la ilaha illallah, wa Muhammedun abduhu wa rasulu, ose Muhammedun rasulullah. Kush e thot këta? Allahu ja bën atit të ndaluar zjarmi. Tha, shkoj ti të tregoj njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, idhen yattakilu. Jo, se ata do ta keq kuptojnë dhe do të mbështeten vetëm në këtë fjalë. Do të mendojnë se ata u shpëtuan thjesht nëse e shqiptojnë këtë fjalë. E mirë, e tash pre nga e morëm vesh, pasi që kjo bisedë ishte zhvilluar vetëm ndërmjet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokut të ti të cilin e donte dhe respektonte shumë madhi Ibn Xhebelit radiallahu anhu, thuhet në transmitim, pra ky rast është i shënuar në Buhari dhe Muslim, në dy librat më të sakt pas Kuranit, që kanë kodifikuar fjalet, veprat dhe përqimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberi, më thanë, parashërot pyetja, si u mur vesht, më thanë, ky bash bisedim që e pati Muadhi radiallahu anhu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për arsye se Muadhi radiallahu anhu e dinte shumë mirë se gjithçka që kishte dëgjuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nuk guxonte ta fshihte, sepse është një prej mëkateve shumë të rrezikshme. Është një prej mëkateve të mëdha të fshehësh të vërtetën, mos e tregosh atë që ka thënë Allahu dhe atë që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj në fund të jetës së tij, nga frika se mos bëj ndonjë mëkat, Muadhi radiallahu anhu, si që potencohet në këtë transmitim, tregoj këtë bised që kishte zhvilluar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra, ai që thot la ilaha illallah wa Muhammedun rasulullah, pra nuk ka zot që meriton të adhurohet përpos Allahut. Kjo është fjala më e bukur. Dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, është pejgamberi i Allahut. Kush e thot këtë fjalë, Allahu e pengon atë që të hyjë në zjarmin e xhehenemit. Thonë, aje ka të ndaluar të hyjë në zjarmin e xhehenemit. Dhe këtë gjë e tregoi Muadhi radiallahu anhu në fund të jetës së ti. Çka është kjo? Kjo është një mishdhe shumë e madhe. Kjo është një përgëzim. Një përgëzim për muslimanin. Se kjo fjalë ati i ndalon zjarmin e xhehenemit. Kjo është hadithi i parë. Unë do të përmend edhe disa hadithe në të cilat është theksuar kjo mishdhe. Dhe pastaj do të ndalemi dhe do të shohim se si dietarët e fesë islame, dietarët e ehlisunetit, më konkretisht, i kanë dhënë kahje kësaj mishdje, këtij përgëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne shumë mirë të dimë këtë fjalë, mirëpo është edhe rrezik që ti keq kuptojmë. Ti jetojmë për shembull si jo musliman, dhe të mendojmë se vetëm një herë pse e kemi thënë këtë fjalë, do të arrijmë, më thon, shpërblimet më të mëdha të Allahut subhanahu wa taala. Ka mundësi edhe kështu dikush ta kuptoj. Mirpo, a është kështu apo nuk është kështu, do ta shohim kur të ndalemi në komentimin e këtyre haditheve, ashtu siç e kanë komentuar dietarët kolos të ehlisunna wal jamaa, pra ndjekësve të rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në Sahihun e Muslimit është transmetuar një hadith tjetër nga Ubade ibn Samit, një shok tjetër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë kështu: Men shahida an la ilaha illa Allah, men shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, harrama Allahu alaihi an-nar. Kush dëshmon dhe thot fjalën më të bukur, la ilaha illa Allah, s'ka zot që meriton të adhurohet përpos Allahut, dhe se Muhamedi është i dërguar i Allahut, Allahu ja ndalon atij zjarmin e xhehenemit. Do thonë është një siharis tjetër që pejgamberi sa më ka dhënë Ubade ibn Samitit. Përgëzimi i tretë është një hadith që e transmeton Ebu Hurere radiallahu anhu, të cilin e ka shënuar gjithashtu Imam Muslimi në Sahihun e tij. Thotë Ebu Hurere radiallahu anhu, kur ishte beteja
e Tebukut, një betej e njohur e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është bërë ka vitet e fundit të jetës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit i kaploi një varfëri, u përhap uria në mesin e njerëzve. Njerëzit thanë, o i dërguari i Allahut, çka mendon? Ata ishin në betejën e Tebukut, në luftë, gjendje lufte. I thanë, çka mendon i dërguari i Allahut që disa prej deveve që i kemi, ti therim dhe të ushqehemi me ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju duk ideja e qelluar për arsye se njerëzit kishin shumë uri. Tha mirë, do ta bëjmë. Mirë po Omeri radiallahu erdh dhe i tha një ide tjetër. Megjithëse ata kishin shumë nevojë për devet e tyre. Kishin shumë nevojë. Jo vetëm për të ushqyer, por ishin një gjë, më thon, ishin duke udhëtuar në mes shkretëtirës, më thon, në një ambient ku nuk kishin shumë zgjidhje për të ushqyer, për thënë ata i kishin një ndim të madhe për të thuar me ta dhe për të luftuar me ato deve. Erdhë Omeri radiallahu anhu dhe i tha, o i dërguar i Allahut, nëse ti e bën këtë, shumë do të na zoglohet shumë numri i deveve të cilat na shërbejnë, më thonë për të bartur plaçkat tona dhe për të uthuar me to njerëzit. Mirë po unë e propozoj që ti kërkon nga të gjithë këta njerëz që kanë marrë pjesë në betejën e Tebukut, se cili që ka ndonjë ushqim, le ta sjell këtu dhe ti të lutesh Allahun subhanahu wa taala, ta lutesh Allahun subhanahu wa taala që të jep bereqet aty ushqimi që do të tubohet të gjithë nga pak. Në mënyrë që Allahu subhanahu wa taala ta shtoj bereqetin aty ushqimit dhe të kalojnë krizën. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pajtua me këtë propozim. Vendosi që të mos i therin devet që kishin të pakta dhe vendosi që t'ju bëjë një thirrje të gjithë muslimanëve, duke ju thënë që ushqimin e pakët që kanë ata e që nuk ju mjaftonte për të larguar tërësisht urinë dhe për të mbjetuar në shkretëtir. Tha le ta sjellin këtu para meje, le ta tubojnë. Dhe kërkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të shtrohet një shtroj nga lëkura, që quhet nataf në gjuhën arabe. Pastaj dhe secilit i bëri thirrje që të sjellë ushqimin që e kishte. Dhe filloi dikush të sjellë disa hurma, dikush të sjellë një grusht me gru, dikush një grusht, domethënë me misër, dikush një strajs të vogël me pak ushqim që kishte mbetur në ta. Dhe kur të bua ajo ushqim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e luti Allahun e madhruar që ta shtoj bereqetin, ta bekoj këtë ushqim, ta bëj me gjithë sa ishte ushqimi pakët, ta bëj të mjaftueshëm dhe të dobishëm për ata të cilët do të ushqeshin me këtë ushqim. Pastaj u tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tani pasi që ju lutë Allahu subhanahu wa taala, tha tani le të merë se cili prej ush le të mbush enën e ti me nga ky ushqim që ju të bua këtu. Dhe filluan njerëzit të marrin nga ky ushqim, se cili duke mbushur enën e ti, dhe duke u ushqyer me ta. Të gjithë hëngrën, ushqimin, madje të gjithë unë gopën me ushqim dhe mbeti një pjesë e ushqimit. Ata e dishin fare mirë se kjo ushqim është shumë pak për të ngopur të gjithë më ata. Mirë po ndodhi mrekullia pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky nderim të cilin Allahu subhanahu wa taala ia dha profetit sallallahu alaihi wasallam dhe mbeti ushqimi teproj. Kur teproj ushqimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ashhadu an la ilaha illa Allah." Dëshmoj se Zoti vetëm që meriton të adhurohet, hynia vetme, i adhuruari i vetëm i vërtet është Allahu subhanahu wa taala. Wa anni rasulullah, dhe se un jam i dërguari i Allahut, edhe këtë e dëshmoj. La yalqa Allahu bihima 'abdun ghayra shakin fayuhjabu 'anil janna. Kjo është si hadithi. Tha pensam, nuk e takon robi
me këto dy fjalë Zotin e ti, e të pengohet nga xheneti. Nuk ndodh kjo. Më thonë, kjo është myshdeja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u a tha besimtarve, tha, dëshmoj se i Zoti vetëm që meriton të adhurohet është Allahu, dhe se unë jam i dërguar i Allahut, pejgamberi i Allahut. Nuk e takon robi Zotin e ti me këto dy fjalë, e të pengohet nga xheneti. Nuk ndodh kjo, nuk bën vaki. Ky është, domethënë, si hariqi që u adha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve të tij, gjithsesi ia dha krejt umetit të muslimanëve. Domethënë, kjo është rasti i tretë ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë një përgëzim shumë të madh për besimtarin që vjen si rezultati shahadeti, gjithsesi si rezultati fjalës më të bukur, fjalës la ilahe illallah. Rasti i katërt e transmeton Ubadi ibn Samit gjithashtu. Radiallahu anhu. Në thënë, kjo hadith është shënuar në Bukhari. Thotë Ubadi ibn Samit, transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: Men qala ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu وأن عيسى عبد الله وابن أمته وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق أدخله الله من أبواب الجنة أدخله الله من أي أبواب الجنة الثمانية شاء. جلثت كت حديثة رسمتون وبعد ابن صامت Thot për Ambejë Sam, kush thot dëshmoj se Allahu është Zoti vetëm që meriton të adhurat, i cili është një pa ortak, dhe se Muhammedi është rob dhe i dërguar i ti, dhe se Isa a.s. Isaja a.s. është rob i Allahut dhe bir i robreshës Allahut dhe fjala e Allahut të cilën Allahu ja dërgoj Merjemës në përmjet Gjibrilit a.s. dhe se gjenneti dhe se është shpirt, Isaja a.s. është një shpirt i krijuar nga anë e Allahut, dhe se gjenneti është i vërtet, dhe zjarëmi është i vërtet, Allahu subhanahu wa ta'ala do të afus atë në gjennet nga cila do pretet dyërve të gjennetit. Allahu do të afus në gjennet dhe nga cila do derë prej 8 dyerve të xhenetit. Kjo është, më thonë, një siharic tjetër, me cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendi, më thonë, fitimin e xhenetit për ata njerëz të cilët dëshmojnë këtë dëshmi. Cila është ajo dëshmi? Është dëshmia e fjalës më të bukur, është dëshmia e fjalës la ilahe illallah. Dhe një hadith, hadithi i pestë, në të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu siç transmeton Abu Dharr radhiyallahu anhu, i cili tregon, thot, edhe është, më thon, një prej haditheve shumë interesante, pra një hadith e cilën e ka shënuar gjithashtu Buhariu në Sahihun e tij, thot Abu Dharr radhiyallahu anhu: Shkova te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte veshur me rroba të bardha dhe ishte shtrir, më thonë, ishte duke pëshuar, duke fjetur. Dhe kur shkova unë atje, a i u zgjua. Dhe sa po u zgjua, më tha mua: Ma min abdin kale la ilaha illallah, thumma mata ala dhalika illa dekhel el gjenne. Ska rob që thot la ilaha illallah, dhe vdes me këtë fjalë, hynë në gjenet. Ebu Dherri të rëgon, i thash, thot, o i dërguar i Allahut, ma in zëna, ma in sërëk, edhe nëse bën zina dhe vdes dhe vjeth, edhe nëse bën zina dhe vjeth, do të hynë gjenet, tha për jam, edhe nëse bën zina dhe vjeth. I thash, o i dërguar i Allahut, edhe nëse bën zina dhe vjeth, tha për jam, sallallahu aleyhi wa sallam, edhe nëse bën zina dhe vjeth. I thash, o i dërguar i Allahut, për herën e tretë. Më thonë, Ebu Dherri radiallahu anu dëshiroj të di mos val, më thonë, mos val, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke fjetur, u zgjua, mos val është ndonjë gabim prej anës së ti. Edhe për së treti, thabë sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse bën zina, edhe nëse vjeth,
edhe për kundër dëshirës e Ebu Dherrit. Edhe për kundër dëshirës e Ebu Dherrit. Dhe Ebu Dherri doli nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke i përsëritur fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe për kundër dëshirës e Ebu Dherrit, edhe për kundër dëshirës e Ebu Dherrit, duke i thënë këto fjalë doli pejgamberi Ebu Dherri prej pejgamberit, shtëpisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe disi u mahnit, u habit, thënë me këtë myshdhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë zgjodha këto 5 hadithe të qarta ti përmendi, sepse aty këtu përmendet më thënë nga fjalimet e ndryshme të xhallarëve në për hutbe, në për ligjëratën, në për mesione. Mirë po, është sa është më rëndësi ti dim këto. Po aq sa flasim për vlerën dhe madhështinë e fjalës së bukur këto hadithe, po aq është e rëndësishme të kuptojmë drejt këtë myshde. Si duhet ta kuptojmë? Si e kanë komentuar dietarët? Çfarë kahje i kanë dhënë? Si duhet të përputhet kjo me raste tjera ku nga ne si besimtar kërkohen disa punë të tjera të shumta për t'i bërë në mënyrë që ta fitojmë xhenetin. Të gjitha këto komentime me lejen e Allahut subhanuhu teala, do në mënyrë të shkurtër që kanë ardhur nga dietarët e Helisonitit, do t'i analizojmë, do t'i përmendim, do t'i sqarojmë pasi që të ndahemi për pak minuta, domethënë në pjesën e dytë të këtij emisioni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin was-salatu was-salamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Të nderuar vëllezër dhe motra, kthehemi në studio pas një pauze të shkurtër për të vazhduar emisionin ton që ka të bëjë me myshden ose përgazimin e madh që e marrin të gjithë ata të cilët e shqiptojnë fjalën më të bukur, fjalën la ilaha illallah. Në pjesën e parë të emisionit përmendëm disa prej haditheve në të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përgazon dhe si hariqon të gjithë ata të cilët e thonë këtë fjalë me i si hariqon, dhe me thonë me xhenetin Allahu subhanallahu që është shpërblimi më i madh që ekziston, dhe në shpërblimi Allahu subhanallahu teala për robrit e tij besimtar. Mirë po, nga ana tjetër ka shumë fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka shumë fjalë të Kuranit që thonë se muslimanët mëkatar do të dënohen ditën e kiametit me zjarr të xhehenemit, pastaj do të nxjerrën me ndërmjetësimin e pejgamberit të Allahut, do të nxjerrën nga zjarmi i xhehenemit dhe do të futen në xhenet. A ka këtu një kontradikt mes kësaj myshdis që ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe mes faktit se ai i cili për shembull është mos respektuar ndaj prindërve të tij do të hyjë në xhenet, ai i cili ju bën zhollon padrejtësitë të tjerëve do të hyjë në xhenet, ai i cili i mashtron njerëzit do të hyjë në xhehenem, më falni. Domethënë, a ka një kontradikt nga njëra anë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kush e thot fjalën la ilaha illallah, fjalën më të bukur, do të hyjë në xhenet, nuk do të pengohet nga xheneti, do të jetë zjarmi për të ndaluar. Nga ana tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për shumë mëkatar, të cilët megjithse besojnë Allahun dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, mirëpo shkaku se besimi i tyre është i dobët, ata bëjnë mëkate dhe shkelin kufit Allahut, ata do të dënohen me zjarm të xhenemit. Si ka mundësi që të përputhen këto dy lloje të argumentimit? Do thonë ne kemi fakte, argumente fetare se mëkatarët do të dënohen dhe se ata do të dalin nga zjarmi i xhehenemit, siç është potencuar në një hadith të gjatë i njohur si hadithi i ndërmjetësimit, hadithi i shefatit, ku tregon se Allahu subhanahu wa taala do t'i dërgojë pejgamberët, njerëzit e mirë që të nxjerrin prej zjarmit të gjithat ata të cilët kanë madje edhe një kokër të vogël, sa një kokër të vogël të besimit në zemrat e tyre nëse kanë pasur, ata do të dalin prej zjarmit të xhehenemit. Pra qenka fakt, siç na ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se disa prej besimtarve, mëkatar, gabimtar do të dënohen. Nga ana tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se këta nuk do të pengohen, do të ju ndalohet atyre zjarmi i xhehenemit, këta që e thon fjalën e bukur, nuk do ta kenë të privuar xhenetin e kështu me radhë. Si duhet t'i bashkojmë të dy kuptime? Ka disa komentime që i kanë cekur dietarët
e fesë islame, djetarët e ehlisonetit, për harmonizimin e këtyre dy mendime. E para, përsa i përket, më thonë, haditheve të cilat të regojnë, se kush e thot fjallën e bukur, do të hy në gjenet dhe nuk do të privohet nga gjeneti, këtu nuk ka asë një loj keqkuptimi dhe kontradikte me faktin se gabimtarët do të dënohen. Pse? Për arsye se ata të cilët do të hynë në gjenet për besimtarve, ose do të jenë, më thanë, njerës të cilët e kanë thënë shahadetin dhe, më thanë, do të jenë pa mëkate, si që është fëmija i vogël për para se të arri pubertetin, më thanë, njeriu i sëmur mentalisht, a i cili është penduar të ka Allahu subhanahu wa taala dhe ka vdekur para se të bëjnë do një gabim. Më thonë, këta njerës që e kanë thonë shahadetin dhe janë prej kësaj kategorie do të futen në gjenet dhe fare nuk do të hynë në zjarm të gjehnemi për pos kalimit mbi gjehenem që do të bëjnë në urën e siratit. Më thonë, ata vetëm do të kalojnë sepse se cili njeri du të kalojnë mbi gjehenem, si shka thënë pejgamberi Allahu subhanahu wa taala, wa in minkum illa wariduha, se cili prej jush do të kalojnë në për të, në për zjarr. Më thonë, fjala është në për urën e siratit që është e vënduar mbi si përfaqen e gjehenemit për të kaluar në gjenet. Më thonë, kjo është kategoria e parë për cilët flet flasin këto hadithe. Kjo është, më thonë, një lloj shpjegimi. Kategoria e dytë e njerëzve janë ata të cilët kanë bërë mëkate të mëdha dhe kanë vdekur para se të pendohen tek Allahu subhanahu wa taala. Këta njerëz, për këta thuhet se këta janë nën dëshirën e Allahut. Nëse dëshiron Allahu i dënon, pastaj i nxjerr në xhenet atë sa kanë pas mëkate. Nëse dëshiron Allahu subhanahu wa taala i bën prej kategorisë së parë, të cilët do t'i fut në xhenet, domethënë pa i dënuar, fare. Normalisht, më thënë, ky komentim i këtyre haditheve është mendimi i parë që e përfaqësojnë dietarët e ehlisonetit. Pra hadithet që japin myshde, se çdo njeri që e thotë që hadetin do të hyjë fjalën e bukur, do të hyjë në xhenet, pra flet për ata të cilët janë penduar dhe kanë thënë shahadetin dhe shahadeti do të jetë çelësi i xhenetit të tyre. O, ndërsa, për ata të cilët kanë bërë mëkate, ata janë në dëshirën e Allahut. Allah mund t'u afalë atyre, por mund edhe ti dënoj, kjo varet prej dëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Komentimi i dytë është hadithet të cilët flasin se kush e thot shahadetin për ta do të jetë ndaluar zjarmi i xhehenemit. Disa dietar kanë thënë se ky ndalim i xhehenemit është ndalimi i përjetshëm. Domethënë, ata të cilët kanë thënë shahadetin, nuk ka mundësi që të jenë për jetë në xhenem. Më thonë, kjo theksohet në hadithe. Sepse në hadithe nuk potencohet se ata që e thonë shahadetin nuk do të hynë kur në zjarë. Po ata, më thonë, do të jenë prej banorve xhenetit. Dhe në një farë mënyrë nuk ka asnjë lloj kontradikte këtu. Mes faktit se mëkatari do të dënohet në zjarë dhe mes faktit se ai do të jetë në xhenet. Për arsye se fundi i secilit musliman është xheneti. Do të thonë kjo është një prej kuptimeve ose kur ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kush thot fjalën e bukur, kush thot fjalën la ilaha illallah, ai do ta ketë të ndaluar zjarmin e xhehenemit, do të thonë do ta ketë të ndaluar që zjarmi i xhehenemit të prek tër trupin e tij. Sepse siç dihet mirëfilli vendet e sejgjdes, dhënë duart, fityra, gjunjët, këmbët, vendet e abdesit, nuk do të ketë mundësi që zjarë me i gjehnemit i djegë ato. Pra, kjo është një loj komentimi. A i do të ketë të ndaluar zjarëmin e gjehnemit, të djegë pjesët e trupit të ti me të cilët a i ka bërsejsh dhe Allahus, më dhënë gjithisht pjesët e trupit të ti me të cilët a i ka kryer namaz për Allahun, subhanahu wa ta'ala. Kjo është, më thënë, një komentimi i dytë. Komentimi i tretë, thënë shumë është më rëndësi të kuptojmë këto komentime, mos mendoj diku se ne do të themi një herë la ilaha illallah dhe gjithë jetën tonë do ta kalojmë duke shkelur kufit Allahut.
duke në përkëmbur dhe duke mos zbatuar urdhnat e Allahut, duke bërë të gjitha haramet, jo, nuk është për qëllim me, nga myshdeja që na jepet për ata të cilët e shqiptojnë fjalën e bukur, nuk është kjo për qëllim. Për qëllim është që ne të ta themi këtë fjalë, të jetojmë me këtë fjalë dhe të pendohemi tek Allahu subhanahu wa taala, të çojmë në vend të obligimet me cilët na ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala dhe të largohemi sa kemi mundësi nga mëkatet dhe nëse kemi bërë mëkate të pendohemi tek Allahu i madhëruar. Një komentim tjetër, komentimi i tretë që e kanë një numër i madh i dietarëve të Ehli Sunetit, megjithëse këto të gjitha janë komentime të kësaj myshdjes së fjalës së bukur, janë të parafta, gati se janë të njëjtë. Mendimi i tretë thotë është e vërtetë se Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sa zam na kanë treguar se ai i cili e thot fjalën la ilaha illallah do të shpërblehet me xhenet dhe do të shpëtojë nga zjarmi i xhenemit. Dhe kjo mirë, po ky shpërblim dhe ky shpëtim ka disa kushte, nëse ato kushte nuk plotësohen, do të thon brenda fjala e bukur i ka disa kushte, nëse nuk plotësohen ato kushte, atë nuk arrit edhe shpërblimi. Është e vërtetë se kushte thot fjalën la ilaha illallah, e cila në vetë ka disa kushte, do të hyjë në xhenet. Nëse ato kushte nuk plotësohen, atë nuk vjen edhe shpërblimi që i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këtë mendim për dietarëve të mëdhej, sidomos nga gjenerata e tabiimit, ka përfaqëson Hasan al-Basriu dhe Wahb ibn Munabbih. Përmendën disa raste të këtyre dietarëve, Hasan al-Basriut, një herë i thanë, disa njerëz po thonë se kush thot la ilaha illallah do të hyjë në xhenet. Ai tha, është e vërtet? Kush thot la ilaha illallah dhe i zbaton kërkesat e kësaj fjale, do të hyjë në xhenet. Ndërsa Wahb ibn Munabbih i thanë një herë, a nuk është fjala la ilaha illallah çelësi i xhenetit? Tha, është e vërtet? Se fjala la ilaha illallah, fjala më e bukur është çelësi i xhenetit, me cilin njeriu e fiton xhenetin. Mirpo, nuk ka çels i cili nuk i ka dhëmbët e tij. Nuk ka çels i cili nuk i ka dhëmbët e tij. Nëse është i drejtë dhe nuk është, më thon me dhëmbët e tij, nuk i ka plotësuar kushtet e tij, më thon nuk mund të hap derën, ashtu sikur se fjala la ilaha illallah që i ka kushtet e veta, nëse vetëm e thua dhe nuk i plotëson kushtet e saj, atëherë nuk mund që të jetë shpëtim, më thon gjithësisht fitim i xhenedit, por se duhet dhën llogari dhe përgjegjësi për gabimet të cilët i ka bërë, të cilët i ka bërë njeriu. Samarkandi Allahu e mëshiroft thot: fjala la ilaha illallah është çelësi i xhenedit. Mirpo, secili çels patjetër të ketë dhëmbët e tij në mënyrë që të hap derën. Prej dhëmbëve, në me thanë, të ose prej kushteve të themi, a i ka thënë prej dhëmbëve të fjales la ilaha illallah, është gjuha e pastër e cila përmend shpesh Allahun dhe ruhet nga përgojimi dhe mëkatet tjera. Është një zemër e friksuar dhe e devotshme e pastër nga në dytësirat e zilis dhe të rathis. Këte janë kushte që i kërkon vetë fjala. Është një brendije njërit, është një, më thonë, një kusht i fjales së bukur, është një stomak i pastërt nga harami dhe nga dyshimet e shumëta. Janë pre kushteve të fjales së bukur, janë gjymtyrët të cilët janë të angazhuara me punë të mira dhe janë të pastërta nga gjunat e ndryshme. Më thonë, fjala la ilaha illallah i ka këto kërkesa. Duhet të kesh një gjuhë të pastërt, një zemër të devotshme. Duhet të kesh, dhe me thonë, një stomak që nuk është ushqyër me haram. Duhet të kesh, dhe me thonë, gjymtyr cilët janë të pastërta nga zullumi dhe nga gjitha jo që njeri mund të bëjë të në përkëmp ligjet dhe normat e fes që i takon ai, të cilin e deklaron gjdo dit në përmjet fjales e bukur, ti ketë të pasër të këto gjimtyr nga në përkëmbja e këtyre fjalve dhe gabime ose mëkateve të ndryshme. Këtë janë ato kushe që i kërkon. Kjo është e drejta e fjales e bukur.
është kjo është e drejta. Andaj, fjala e bukur, qëllimi i këtyre emisioneve është të vetëdijsojmë besimtarët, se ne duhet ta themi vazhdimisht, ta kemi gjuhën, në thënë, të lagur dhe të freskët me përmendjen e Allahut, me shqiptimin e fjalës së bukur la ilaha illallah. Vazhdimisht, mirë po edhe duhet të jetojmë dhe të plotësojmë kërkesat e kësaj deklarate që ne e shqiptojmë. Duhet të jetojmë me këtë koncept, duhet të jetojmë me këtë bindje, duhet të jetojmë me këtë sinqeritet të fjalës së bukur, sepse ajo është fjala ndryshe quhet edhe fjala e sinqeritetit, se vetëm Allahun adhurojmë dhe vetëm atë synojmë. Duhet të jetojmë me këtë fjalë. I than Hasan al-Basriu prezentoi në një vdekjen e bashortes së Ferizdekut, dhe djersa ai po e vendonte, po e varroste të shoqen e tij, ja parashtroi një pyetje Hasan al-Basriu Ferizdekut. I tha, çka ke përgatitur për këtë ditë, për ditën e varrit, sepse të gjithë do të vdesin. A i tha, kam përgatitur fjallën la ilaha illallah që 70 vite. Hasan al-Basriu i tha, shumë mirë, është një përgatitje shumë mirë. Mirë po, dije se fjallë e bukur ka disa kushte. Andaj, ke kujdes, dhe ruhu nga shpifja e njerëzve të ndershëm. Ruhu, sepse ti nëse e thu këtë fjallë, dhe nga ana tjetër nuk ndalon së bëri padrejtësi, shtypje, zhullum, gjunahe, më thonë përgojim, tradhti, zili ndaj tjerëve, ti nuk i ke plotësuar kushtet që i kërkon deklarata jote, e që është la ilaha illallah. Nuk ka Zot të denjë për të adhuruar, për të synuar, për të jetuar për të, për të ekzistuar për të, se Allahu subhanahu wa ta'ala. Muslimi ka shënuar një hadith që transmeton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thonë vetë fakti se para se ta them hadithin, vetë fakti se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmendur xhenetin si shpërblimi një numri të madh të veprave të ndryshme përveç fjalës së bukur, tregon se edhe nuk fitohet xheneti vetëm duke shqiptuar fjalën e bukur, por duke jetuar me të. Duke jetuar me këtë fjalë të bukur, duke jetuar me fjalën la ilaha illallah. Për shembull, kemi një hadith që ka transmetuar siç thash Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, se një me beduin erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe i tha: "O i dërguar i Allahut, më tregon një vepër të cilën po që se e bëj unë, do të fitoj gjennetin." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ta adhurosh Allahun dhe të mos i shoqërosh atij askënd në adhurim, mos i bëj shirk. Wa tuqimu salata al-maktuba. Të falesh namazet obligative që i ke. Wa tu'addi zakata al-mafruda. Ta japësh zakatin. Wa tasum Ramadan. Dhe ta agjerosh Ramazanin. A i tha, walledhi nefsi bjedi, la ezidu ala hadha shejën ebeda. Tha, pasha Allahun, unë nuk shtoj, më tepër, asë nuk i paksoj. Dhe kur shkoj a i, një pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, men sarrahu en jendhura ila rajulin min ahli l'gjennati, fel jendhur ila hadha. Kush dëshiron të shoj një njeri që është banori gjenneti, le të shikoj këtë njeri. Pra këtu në këtë hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregoi se gjennetin mund ta fitojmë si rezultati zbatimit këtyre obligimeve të shumta. Nuk tha, vetëm thuaj la ilaha illallah dhe u kry. Më përfundoj gjithçka. Jo, tha, vetëm sa duhet të kesh pastrosh besimin, të adhurosh vetëm Allahun, të largohesh nga shirku, të falesh namazin, të japësh zakatin, të agjerosh Ramazanin. Këto janë kërkesat e fjalës së, bukur. Ne kur deklarojmë la ilaha illallah, ne faktikisht kemi deklaruar, kur themi se vetëm Allahun duhet të adhurojmë, ai është i denjë për të adhuruar, dhe të gjitha zotrat tjerë janë të rrenshëm, janë të kotë. Ne faktikisht kemi deklaruar se do t'i nënshtrohemi atij Zotit kur ai na obligon me namaz, na obligon me agjerim, na obligon me haç, na obligon të rrëdhrim punë të mira dhe të ndalojmë prej punëve të këqija, na obligon që të
ikim dhe të largohemi prej harameve të ndryshme. Në këtë gjë e kemi deklaruar. Dhe nëse kështu e kuptojmë shahadetin, kështu jetojmë me shahadetin, me fjalën e bukur, atëherë ne do të fitojmë xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Në këtë mënyrë duhet ta marrim myshden nga hadithet të cilat i përmenda në fillim të këtij emisioni. Kjo është përgëzimi që e jep pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që të jetojmë me këtë fjalë, që ta themi këtë fjalë me plot bindje, me sinqeritet ashtu sa ashtu, nëpër hadithe është thënë kush e thot këtë fjalë nga thellësia e zemrës së tij. Kush e thot këtë fjalë me sinqeritet, kush e thot këtë fjalë dhe dëshiron të arrijë kënaqësinë Allahu subhanahu wa taala, që flet për një përkushtim, për një thënë konceptim shumë të thellë të fjalës së bukur. Jo për një fjalë që e themi me gjuhën tona, ndërsa në zemrat tona fshehim diçka tjetër. Pra, nëse dëshirojmë të marrim këtë si harriç, të fitojmë xhenetin me fjalën e bukur, duhet të plotësojmë kërkesat e kësaj fjale.